ndryshe i bie që nëse të dy do ishin treg dhe ai do kishte çmim më të ulët, bizneset e ndeshme nuk do ishin më në treg se njerëzit do blejnë atë me çmim më të ulët. Pra nuk vlen argumenti i çmimit fare dhe nuk ka për të vlejtur. Mund të ketë më shumë vështirësi për disa biznese të cilat me të vërtet meren dhe janë në një biznes familjar shumë më të ulët, por shumica e tyre sipas llogarive tona janë biznese të cilat nuk janë në xhiron 2 milion lek treja, por janë biznese të cilat bëjnë shumë më tepër, më shumë se gjysma e kalon. Dhe nuk i deklarojnë dhe kjo bën që të kalbet të gjithë skema, sepse zinxhiri funksionon vetëm nëse matet. Nga fillimi, po mirë, këto biznese të vogla kanë shumë para, kanë që nuk deklarojnë, ato mund të jenë edhe para sa për të mbajtur shumën gjallë. Janë të shumta, puna nuk është vetëm aty. Puna është që na i krijon mundësi dhe bizneseve të tjera të cilët i shesin atyre, apo këto janë të replikuar. Pra një pronar mund të ketë 10 firma të tilla dhe këtë të 10-ta nuk raporton asgjë në shtet. Apo e kanë ndarë biznesin e tyre, e kanë replikojnë shumë herë. Po, e kanë thyrë